Ekuacioni hiperbolës pjesa e 5. Gjej ekuacionin për hiperbolën me qendër pikën me koordinata 2, 3, kulm, koordinatat e cilit janë 0, 3, dhe vatër me koordinata 5, 3. Në një sistem koordinativ, po përcaktojmë pozicionin e qendrës si pas koordinatave të dhëna, pra 2, 3. Gjithashtu, pozicionojmë njërin prej kulmeve si pas koordinatave 0, 3, si dhe njërin prej vatrave koordinatat e cilës janë 5 dhe 3. Këto tre pika gjenden të baras larguara nga boshti i x-eve, prandaj ndërto mund të kalojmë një drejtës e cila do tjetë paralele me boshin e x-eve. Kjo drejtës do të shërbej si boshti hiperbolës. Pra, ka rëndësi fakti që boshti hiperbolës son është paralel me boshin e x-eve. Dhe kjo ka rëndësi për arsyen se ne do të orientojmi me ekuacionin e përgjithshëm të hiperbolës nëse do të ketë në thyesën e parë x minus x0 apo y minus y0. Për rastin ton, është ky ekuacion, pra kemi në thyesën e parë x minus x0 dhe në thyesën e dytë y minus y0. Mbetet të sqarojmë te ky ekuacion se sa do të jetë vlera e as në katror dhe më tej ajo e bës në katror. Për parametrin a, do të orientojmë nga distanca midis qendrës së hiperbolës dhe njërit prej kulmeve të saj. Distanca kjo që përcaktohet nga apshisa e qendrës dhe apshisa e kulmit, duke qenë njëra 2 dhe tjetra 0, do të thoshim që a baras me 2 dhe më tej a në katror baras me 4. Nga të dhënat e ushtrimit ton, konkretisht nga të dhënat që lidhen me qendrën dhe me vatrën e hiperbolës, ne mund të përcaktojmë distancën midis qendrës dhe vatrës, me fjalë të tjera, vlerën e parametrit C. Kështu duke patur parasysh që apshisa e qendrës është 2 dhe ajo e vatrës 5, ne mund të gjejmë C-n të barabartë me 3 dhe më tej C-n në katror baras me 9. Njohja e C-s në katror dhe e A-s në katror bën të mundur gjetjen e B-s në katror dhe kjo fal marrëdhënies që krijohet midis C-s në katror, A-s në katror dhe B-s në katror. Pra duke zvendësuar gjejmë B katror të barabartë me 5. Atëherë duke ju rikthyer pra formës së përgjithshme të ekuacionit, bëjmë zvendësimet x0 zvendësohet me 2, pra me koordinatën e parë të qendrës. Y0 do të zvendësohet nga 3, pra nga ordinata e qendrës. A-ja në katror do të zvendësohet me 4. Dhe B-ja në katror do të zvendësohet nga 5. Kështu ne kemi marrë formën konkrete për ekuacionin e hiperbolës që plotëson kushtet e ushtrimit tonë. Ndërkohë, në sistemin koordinativ, po prezantojmë dhe degët e hiperbolës që përfaqësohen nga ky ekuacion.